Mirësit e shiu. Shiu është mëshirë. Shiu është një ndër llojet e ujit më të mirë. Shiu është shërim e bereqet. Në kohën e rënjes së shiut pranohen lutjet. Laju me ujë shiu. Pi ujë shiu për mundësisht ta mbushni në ato vende ku është ajri i pastër, pasi që sot jemi të ekspozuar më së shumti toksinave në forma të ndryshme. Dini ndonjë mirësi tjetër të shiut? Shkruaj në koment.